krimeve të luftës. Nga ana tjetër, në për gjukatat e Kosovës, mbi 236.000 lënd të ndryshme janë në pritje për të zgjidhur. Gjukata themelore Prishtinës prin me lënd të pazgjidhura, kjo po konsiderohet shkelje e të drejtave të njeriut, derisa nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës thonë se janë disa faktorë që kanë ndikuar në grumbullimin e lëndëve. Numri lëndëve që presin në sirtarët e gjykatave për të marrë epilog mbetet ende shumë i lartë. Të tilla janë mbi 236.000 lëndë. Arsyet e grumbullimit të lëndëve në gjykata i tregon kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës Albert Zogaj. Sistemi gjyqësor është ndërtuar në 20 vite, por asnjëherë nuk ka pas numrin mjaftueshëm të gjyqtarëve dhe të bashkëpunëtorëve dhe zyrtarëve të tjerë në proporcion me numrin e lëndëve që pranohen nëpër gjykata. Përveç sa duhet të pas parasysh që efekti i pandemisë në periudhën përthyesë 2 vite ka ndikuar në mosmëdhën në grumbullimin e lëndëve, pa për ashtu edhe faktorë të tjerë. Zvarritja e lëndëve sipas Institutit të Kosovës për Drejtësitë po ndodh për shkak të mostrajtimit brenda afateve ligjore. Në kuadër të qendrës për ndihmë juridike falas që e kemi në kuadër të IKD-s, kemi has në raste ku palët tona në pritje të një epilogu të rasteve të tyre fatkeqësisht kanë ndruar jetë dhe nuk kanë arritur që ta marrin zgjidhjen e rastit të tyre. Sipas të dhënave të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, në periudhën janar-qershor të këtij viti, janë regjistruar 236.329 lëndë të pazgjidhura në përgjykata. KGK në raportin 6 mujor thekson se gjykata supreme, dhomat e posaçme, gjykatat e apelit dhe ato themelore kanë pasur në punë mbi 295.000 lëndë, i kanë trashëguar mbi 222.000 dhe i kanë pranuar 73.000 të tjera. Në periudhën janar-qershor, gjykatat nga lëndët e grumbulluara kanë arritur të zgjedhin 59.261 lëndë, derisa në proces kanë mbetur mbi 236.000 të tjera. Me numrin më të madh të lëndëve të pasgjidhura prin gjykata themelore me mbi 205.000 lëndë, e ndjekur nga gjykata apelit, ndërsa me më së paku lëndë të pasgjidhura ka gjykata supreme me 413 të tilla. Sipas të dhënave të KGK-s në gjykatat e Kosovës janë 388 gjyqtarë, prej tyre 299 janë në gjykata themelore, derisa shërbyes civil janë 1507. Gjykata me më shumë të lëndë në pritje për shqyrtim janë gjykata themelore Dega në Prishtinë me mbi 63.700 lëndë, e ndjekur nga Prizreni me mbi 15.700 dhe Ferizaj me mbi 15.060 lëndë.